ka disa ditë që jemi duke kërkuar leje nga secili institucion që përmendet, që mund të ketë përgjithësi mbi objektin ku qëndrojnë aparaturat e hemodializës këtu në ÇKMF në Rahovec, mirë po një drejt e tillë për të hyrë brenda dhe për të xhiruar këtu aparatura nuk na është dhënë ende. Kështu që ne në katin e parë pam një ashensor i cili shihet të jetë funksional. Kështu që në këtë mënyrë ne po provojmë një mënyrë alternative për të hyrë në këtë kat ku qëndrojnë ato aparatura. Pra jemi tek dera njët, ku vetë se ju tregum që nga jashtë. Jemi në katin ku vetë se qëndrojnë aparaturat për hemodializ këtu në ÇKMF në Rahovec. Këtë që apëshijet janë disa mjete që enda është duke u punuar në këtë objekt. Kemi këtu salën për dializ, po provojmë se a është e hapër. Pra dera është mbyllur. Këtë që ka mund shihet janë disa shtretër, disa aparatura. Po provojmë edhe dyert e tjera të shohim se mos ndonjëra nga ato vetë se është hapur. Nuk e di çka ka këto. Edhe këtë dyert është mbyllur. Ja, pra kemi mjete gjithandej. Po provojmë e këtë derë. Tu pra përshitë edhe një koridor i gjerë. Aty është edhe dalja. Po provojmë edhe dyert të tjera. Edhe kjo që ndronë e mbyllur. Pra, kriç ka kemi mund me siguru për mes pamjeve janë këto pamje të koridorit i cili po shihet që është duke u punu ende, mirë po jo pamje të aparaturave. Si që tekëm edhe më herët, kemi bërë disa herë kërkes tek se cili person që supozohej dhe na drejtonin që mban qelsin që hapë të dyar, mirë po një drejt e tillë nuk na është dhënë dhe na është mohuar.